Figurativisht bëhet një pyetje: nëse e ke blen një tiket të aeroplanit dhe e din se atë tiket që ti e ke ble, pra ai aeroplan në atë udhëtim do të rrëzohet. A do të udhëtosh me atë linjë të aeroplanit? Pa tjetër se nuk do të udhëtosh. Normal, pra se nuk do të udhëtosh. Po ashtu është edhe në lidhjet tona, në raporte pra me njerëzit, kur e shef se ti je mundu çdo gjë për me përmirësu, ke bo çdo gjë e cila jep fryte për me përmirësu lidhjen dhe raportet që aty ku je, mirë po e shef se çdo gjë është kundër, çdo gjë nuk ecë të para, çdo gjë e ka marrë fundin dhe nuk ka dritë pas tunelit pra që shihet, andaj ti nuk hup nëse ti ndërprehesh, pra largohesh, po ti hup vetën tënde nëse ti vazhdon aty pra ku ke qenë.